ti një batut, jo, nuk është batut, është një ngjarje, është historie vërtet e dikujt që fut brenda Hotel Dajti. Do ma tregosh pak atë basti në... Ta thot Mandi. Kush do ma thot nga një? Ta tregoj. Nuk po i hy emrave, sepse ai duhet emrave nuk jeton më. Nuk jeton më. Po ishte një nga këto që një tip tepër i veçantë me një të folur tepër të veçantë, që ishte, ka qenë edhe ai ke Petronini, një 2 vjetë si për mi, që një ditë bukur ju mbush mendje që do hynte në Hotel Dajti për një bast idiot kështu, do nga këto bastet që s'kishin rëndësi. Në Hotel Dajti nuk është se nuk të lidhin ty, por normalisht të vinte një nga rrugat hynte, të ishin shoku ku po shkon një minutë. Domethënë ishte si thosh në një farë mënyrë e ndaluar në thojza. Dhe ky çfarë bëri, mori një palçyze të mdhaja kështu nga këto se syset, se ku i jeti sa i parë, edhe mori dhe po me një të veshur që s'kishte lidhje me të veshurën e këtyre të huajve, kupton se kishin një çik më të mbajtur me xhinsa me këmijë. Ishte me veshjet e zakonshme që kemi në rrugë dhe mori e pare që e hasi ishte pastrusja. Që tha ku po shkoti çuno? Dhe si e se deshi thash dhe emrin, hoqi syset, hoqi, i ka syset shumë e dy gisht, i hoqi syset, e këtë i tha, what? E, ua më fali, tha, jo të rojtë, s'ka gjoj, tha, kuj vëri dhe s'ka gjonone, s'ka gjonone, s'ka gjonone, shumë e bukur, s'ka gjonone. Po e bastin, po e që pastaj aty marë, se erdi një kamarier, nga to e tha një këtë ditë për jashtë, të rejtë, po i këtë Nuk u bë problem. Jo, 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 jo,